Rrugët nacionale vijojnë të përballen me ndotje nga mbeturina që hidhen kudo pa kritar. Në një situatë të tillë është edhe aksi rrugor Klos Buqis. Pjesa më e ndotur është ajo në vendin e quajtur Qaf Dushk. Shumë udhëtar ndalojnë në hijet e pishave të cilat gjenden në të dy anët të rrugës, pasi konsumojnë ushqimet e tyre që i kanë patur me vete. Ata i hedhin mbeturinat aty, duke shkaktuar një ndotje të madhe të midisit. Mbeturinat në këtë zonë janë nga më të ndryshme, duke nisur nga plastika, metalet, kartona e të tjerë. Jashkamra zbanor të zonës thanë se aty ndalohen shpesh mjetet të transportit të udhëtarve ndër qytetas, të cilët konsumojnë ushqim, e mbeturinat, ndonë se duhet i marrin me vete, i hedhin aty. Po ashtu ndalesa bëjnë edhe mjetet familjare të cilët edhe ato i hedhin mbeturinat në natyrë, pikërisht pasi kalojnë disa kohë aty duke ngrënë ushqim, apo duke shijuar pijet që kanë me vete. Ndotja e rrugëve nacionale është një problem me të cilin po përballet i gjithë vendi ynë. Me gjithë nismat ndërgjegjësuese të marra nga autoritetet, vetë qytetarët vijojnë të mos e respektojnë mjedisin, të cilin e ndotin me mbetje të dëmshme jo vetëm për natyrën, por edhe për shëndetin e njerëzit.